kemi rikthyer drejt për drejt në Euro News Now. Në këtë moment do ndjekim një prononcim për gazetarën nga ana e kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha pas një takimi që ka zhvilluar me ministrin e jashtëm italian Luigi Di Maio. Për herë të shtatë, në shtatë vite, Shqipëria rrezikon një jo tjetër apo një shtyrje. Sepse detyrat e vendosura nga Këshilli Evropian nuk janë realizuar. Vendi akoma nuk ka një gjykatë kushtetuese funksionale, nuk ka gjykatë lartë funksionale, një institucion i rëndësishëm për hetimin e krimit organizuar dhe korrupsionit zyrtarëve të lartë, siç është Byroja Kombëtare e Hetimit. Ka një drejtues, po jo akoma mjaftueshëm, staf për të qenë funksional. Spaku ka nisur nga puna, por akoma nuk po tregon rezultate. Dhe më e rëndësishme nga gjitha, kushti i veçantë dhe rruga për dalje nga kriza politike, që ishte një reformë zgjedhore me gjithë përfshirjen dhe e planuar nga gjithë, u arrit dhe pastaj u shkatrua brenda 2 muajsh. Kjo, për fat keq, përbën një problem të madh për shumë prej vendeve të Bashkimit Evropian. Dhe me këtë akt, siç e kam thënë edhe me 5 tetor, Edi Rama de facto po i mbyll për herë të 7 Shqipërisë derën e integrimit evropian. E sigurova ministrin Di Maio, siç kam siguruar partnerët evropian gjatë gjithë këtyre javëve dhe muajve, se opozita, Partia Demokratike dhe unë personalisht jemi të përkushtuar të bëjmë gjithçka që mundemi në këto muaj, dhe se pas 25 prillit një qeveri e dal nga vota e lirë e shqiptarëve do të investohet drejt për drejt për të fituar kohën e humbur, këto 7 vite të humbura, që në fakt nuk është vetëm kohë e humbur, por janë edhe shanse të humbura për shumë shqiptarë, siç do të jesh në procesin e negociatave me Bashkimin Evropian, do të thotë kesh edhe aksese në fonde që duhen kaq shumë sot. Fonde për të paguar të papunët nga kriza ekonomike që janë shtuar për shkak të Covidit, fonde për fermerët, fonde për shëndetësinë, fonde për pensionistët, fonde për personat me aftësi të kufizuar, fonde europiane, shumica prej tyre në formë grantësh, të cilat Shqipëria dhe shqiptarët nuk i përfitojnë për shkak se për 7 vite me radhë, në veçanti edhe kësaj radhe, për interesat ngushta politike, Edi Rama bllokon integrimin evropian të Shqipërisë. Dhe së treti, sa i përket bashkëpunimit dy palësh, e sigurova ministrin Di Maio se vizioni i Partisë Demokratike dhe një qeverie të drejtuar nga Partia Demokratike është ai një forcimi të marrëdhënieve dy palëshe, të cilat kanë vuajtur nga mungesa e vëmendjes dhe nga shtërimi të gjithë energjive për të rendur pas problemeve të shtuara në veçanti sa i përket luftës kundër krimit organizuar dhe trafiqeve të paligjshme. Edhe këtu, lufta kundër trafiqeve të paligjshme, lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar do të ecë krah për krah me një program të fuqishëm bilateral të marrëdhënieve ekonomike dhe shkëmbimeve ekonomike dhe tregtare me Italinë fqinje, ku kemi avantazhe të jashtëzakonshme, sepse e dim që një përqindje e madhe e prodhimit brendshëm italian vjen nga ndërmarrjet shqiptare, nga supermarketet shqiptar, që me qeverinë e dal pas zgjedhjeve të 25 prillit, do të kenë jo thjesht një avokat, por një platformë për të avancuar interesat e tyre ekonomike në Itali dhe për të shtrirë investimet e tyre dhe përvojën e tyre edhe në një Shqipëri të hapur dhe të gatshme për të bërë biznes, për të bërë punë me rregullat e konkurrencës, të ndeshmërisë, me luftë ndaj monopoleve dhe me mundësi për zhvillim ekonomik dhe punësim për të gjithë. Zoti Basha, ditën e mbrëmjes së ditshme keni bërë një deklaratë shumë të rëndë, themi kështu për fshehje të numrit të viktimave shkaktuar nga COVID-19. Ditën e sotme ka pasur deklaratë nga mjekët e infektimit, po ashtu edhe nga kryeministri Rama, të cilët i cilësojnë deklarimet tuaja të pavërteta dhe të motivuara politikisht. Keni një koment? Gjatë ditës së ditshme kam bërë thirrje në mënyrë të përsëritur që prokuroria të marr urgjent, të sekuestrojë urgjent provat në morgun e Tiranës. Lajmi është shokues. Denoncimi nuk është i ardhur nga Partia Demokratike, por është i ardhur nga personeli me integritet shëndetësor, të cilin për arsye të kuptueshme nuk kam ndërmend ta publikoj këtu. Por të dhënat janë aty. Çfarë pret prokuroria? Pret që i manipulojë Edi Rama? Ky njeri që nuk lërë rast pa dalë në konferencë për shtyp, pse i duhet deri nesër të dalë në konferencë për shtyp, që të manipulojnë dhënat, po merr kohë që të manipulojnë dhënat? Ky është një lajm shokues, fshehja e numrit të vdekjeve është një lajm tronditës për çdo shqiptar.
dhe është një përgjegjësi drejt për drejt politike. Shikoni se çfarë po ndodh në një vend bashkimit evropian. Drejtuesit të lartë politik qeverisë janë marrë në hetim nga prokuroria për një akuzë të ngjashme. Pse? Sepse kur e di që numri është 2 herë, 3 herë më i lartë dhe fshe, ke bërë një krim të shumëfisht. Krimi i parë që ke bërë është që ke ulur në sytë e publikut rrezikun e pandemisë. Se ndryshe reagon publiku kur i thua që numri i viktimave është 1 apo 2 dhe ndryshe kur janë 10 apo 20. Së dyti, duke fshehur numrin e viktimave, duke fshehur dimensionin e vërtet pandemisë, ke fshehur dhe përgjegjësi për mosmarrjen e masave. Sepse Shqipëria vazhdon të mbetet vendi me testimet më të ulta në Europë. Vazhdon të mbetet vendi me spitale COVID ku ditë për ditë ka mungesa të tmerrshme të aparaturave, të oksigjenit, të mjekëve, të infermierëve, siç vijnë denoncimet nga vetë mjekët dhe infermierët me integritet. Prandaj ky moment nga denoncimi deri te konferenca që do bëjë nesër kryeministri nuk mund të jetë gjë tjetër veç momenti i manipulimit provave dhe unë s'kam asgjë tjetër për të thënë përveç të përsërisë thirrjen që mbrëm drejtuar prokurorisë shqiptare veproni zotëri prokuror. Shkoni merrni provat. Provat që na u sollën ne janë aty. Janë morgë dhe lajmi shokues, lajmi tronditës është që edhe një kod që duhet ekzistonte që mos bëj politik me vdekjen, është bërë politik me vdekjen duke fshehur numrin e vërtet të viktimave dhe ky është një lajm shokues tronditës për çdo shqiptar. Zoti Basha, ju apo konstati juaj nuk vepron. Do të publikoni ju fakte për të përgënjeshtruar deklaratat e zotit Rama? Nuk ka pikë rëndësie publikimi apo jo publikimi. Në fakt, listat kanë qenë plota, kanë qenë me emra dhe mbi emra, në brëm studio, ju besoj keni parë. Por, ka një farë etike, ka një shenjë respekti ndaj familjeve të viktimave, se janë njerëz, janë babalar, janë nëna që kanë humbur jetën. Dhe kjo është arsyeja pse unë, edhe në brëm, jam përmbajtur, sepse qëllimi nuk është të bëj politik. Qëllimi është të japim fund politikës me vdekjen. Dhe t'i apësh fund politikës me vdekjen, do të thot, në rrath të parë, të bësh transparencë të plot për numrin real të viktimave dhe të marrësh masa bazuar mbi numrin real të viktimave dhe numrin real të infekcioneve. Në qofë se fshe infekcionet, duke bërë testimet ulta, në qofë se fshe viktimat, atëherë je përgjegjës dhe bashkë përgjegjës për dëmin që pandemia sjell në shëndetin dhe jetën e shqiptarëve. Prandaj edhe një herë, qëllimi kryesor është që kjo situatë marrë fund me njëherë, që qeveria dhe Edi Ramët të shkullen nga konferencat për shtyp dhe nga Instagrami dhe nga Facebooku dhe nga fyërjet e rëndomta që i drejtojnë ekspertve, medias, opozitës, sa herë që ne themi të vërtetën, sa herë që ju thoni të vërtetën, dhe të pak të njëherë, në këto muaj që kanë mbetur, të bëjt detyrën për gjën më të rëndësishme që ka qeveria.